Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Nuk ta fal ça më bëre, Egli i thotë të gjitha për Gjestin në këngën e fundit. Pas një pritjeje të gjatë dhe një sërë pritshmërish nga ndjekësit, Egli Tako ka publikuar këngën e saj më të re të titulluar Jetë. Një projekt që në minutat e para ka zgjuar shumë reagime në rrjetet sociale. Kënga tingëllon si një shpërthim emocional dhe një dedikim i fortë për ndjenjat që ajo përjetoi gjatë qëndrimit në Big, ku u komentua gjatë marrëdhënia e saj me Gjestin. Me një tekst të sinqertë dhe plot ndjenjë, Egli duket se i kthehet edhe kritikëve dhe atyre që e paragjykuan për dashurinë që shfaqi hapur. Nuk ta fal o jetë, ça më bone, nuk ta fal që më le vetëm, të deshta, ku shkove, pse më harrove, nuk t'u dhimbsa pak, Pse dreqin më merr malli ty me t'pa Sa fort jam gjyku pse fort kam dashuru Në zemër akullnajë e fortë jam bërë dhe shkaku jot Ky projekt përbën jo vetëm një rikthim muzikor për Eglin, por edhe një mesazh të koduar për gjithçka ka përjetuar gjatë eksperiencës së saj televizive. Kënga Jetë është publikuar në YouTube dhe pritet të ngjitet shpejt në tendencat muzikore shqiptare. Një gjë është e qartë, Egli ka zgjedhur të flasë përmes muzikës dhe nuk ka frikë të tregojë shpirtin e saj.